Të nderuar besimtare, besimtar, Allahu Xhelle Xhelaluhu mes vendeve ka vendosur vende të shenjtë e me vlerë ndryshe nga të tjerët, e mes kohërave ka vendosur kohëra të ndryshme në të cilat adhurimet, veprat dhe punët marrin një vlerësim dhe një shpërblim ndryshe nga punët të cilat bëhen në vende në kohëra të ndryshme jashtë atyre. Dhe ne pikërisht jemi gati tashmë dhe na ndajnë vetëm pak ditë nga hyrja në një kohë të begat dhe një kohë me shumë mirësitë si që janë tre muaj të begat, Recepi, Shabani dhe muaj Ramazanit. Muaj në të cilët falja dhe mëshira Allahu Xhelle Xhelaluhu zbret mbi ne pa fundësisht. Ku bereqeti, begatia dhe mirësia Allahu Xhelle Xhelaluhu zbret akoma më tepër se në kohërat e tjera mbi të gjithë njerëzimin. Muaj Recep, Shaban dhe në fund muaj shumë pritur, mbreti të gjithë muajve, muaj sakrificës dhe dashurisë, muaj për të cilin besoj se të gjithë neve na ka marrë malli dhe që po e presim me padurim, janë muajt e begat për të cilën Allahu Xhelle Xhelaluhu ka folur dhe na ka orientuar dhe na ka tërhequr vëmendjen për t'ju përkushtuar akoma më tepër. Dhe profeti alayhis salatu wassalam, ndoshta në hadithet që do t'i lexoj në vazhdim të hutbesime, ka folur më së shumti. Këto tre muaj janë një periudhë e veçantë kohore, të cilat duhen shfrytzuar me punë dhe vepra të mira, adhurimet ndaj Allahu Xhelle Xhelaluhu. I dërguari Allahut në një muaj, në një hadith të tij, shprehet kështu për këta tre muaj. Muaj Recep është i Allahut. Muaj Shaban është i imi dhe Ramazani është i umetit tim, pra i popullit tim. Prandaj duhet të kemi parasysh që kjo është një mundësi tjetër për të praktisur me një anë dhe për të lënë me një anë mëkatet e shkuara dhe duke bërë një autokritik e një vetë llogari të përgatitemi me plot energji që në ditët në vijim ne të jemi të përgatitur për t'ju përkushtuar në maksimum këtyre ditëve të begata që po na trokasin në derën tonë. E ku ka më mirë dhe ku ka kohë më të qëlluara për ta bërë këtë gjë? Këtë ndryshim në jetën tonë, sesa në horizontin apo në mirësin e këtyre tre muajve të begat. Pa dyshim se ndër muajt, atë që tha mësi për më nderuari, pa dyshim është muaj Ramazanit, që mbartë në vetë vete edhe natën e kadri që është me mirë se një mi muaj, apo ndryshe sa një jetë e jona. Për këtë arsye, muaj Recep dhe Shaban janë një loj para përgatitje, në mënyrë që besimtari të mos zihet gafil apo i pa përgatitur, i pa planifikuar dhe i pa programuar për të startuar dhe për të filluar një muaj të begat siç është muaji Ramazanit. Allahu Xhelle Xhelaluhu sikur kërkon nga ne një nxehje paraprake gjatë këtyre dy muajve, në muajt Recep dhe Shaban. Sepse të nderuar vëllezër, ashtu siç na përgatit neve abdesti, ashtu siç na përgatit neve syneti apo një nafile përpara se të hyjmë në horizontin, në mirësin e namazit farz, obligativ, karshi Allahu Xhelle Xhelaluhu, po ashtu edhe muaj Recep dhe Shaban, të cilët do të na trokasin pikërisht me startimin e tyre ditën e hënë, na bëjnë që të përgatitemi më mirë dhe për t'ju përkushtuar në maksimum muajt të begat të Ramazanit, muajt të mirësive të pafundme. Për këtë arsye, profeti alayhi salatu wasalam në fillim të këtyre tre muajve ka bërë një dua specifike dhe të veçantë që ju e keni lexuar, e keni dëgjuar me dhjetra dhe qindra herë dhe që e përsërisin dhe e thoni atë. Por që është një dua shumë domethënëse, një lutje që faktikisht na jep ajkën dhe është treguesi kryesor se si duhet të angazhohet dhe me çfarë serioziteti duhet të sillet besimtari karshi këtyre tre muajve. Profeti alayhi salatu wasalam në fillim të këtyre tre muajve lutej kështu dhe thoshte: Allahumma barik lana fi Recep wa Shaban wa ballighna Ramadan. O Zot, na begato neve si në anën materiale, po ashtu edhe shpirtërore,
në muajt Recep dhe Shaban, na jep neve begati dhe mirësi, na jep neve energjin, shëndetin, mundësin, aftësin për t'ju përkushtuar këtyre dy muajve, si një begati e madhe që Allahu Xhelle Xhelaluhu i jep besimtarit dhe na bëj të mundur që të arrim Ramazanin. Të nderuar vëllezër, padyshim besimtari ka nevojë që të jetë i furnizuar nga çështje të ndryshme në mënyrë që të drejtohet dhe të përqendrohet në mënyrën maksimale në adhurime, në përkushtimin karshi Allahu Xhelle Xhelaluhu detyrave që ka karshi ti. Një shëndet jo i mirë nuk mund ta lër besimtarin dhe nuk mund t'i japi komoditetin që të adhurojë Allahun Xhelle Xhelaluhu. Pamundësia financiare, pamundësia e kohës etj. Etj. Janë çështje të ndryshme të cilat ndoshta ne nuk ja japim atë si shpërblim apo nuk ja japim atë hakun siç duhet, por se janë mirësime të cilat Allahu Xhelle Xhelaluhu neve na begaton. Në mënyrë që të jemi sa më të kujdesshëm karshi adhurimeve, obligimeve që kemi karshi Allahu Xhelle Xhelaluhu. Prandaj vetë profeti alayhis salatu wassalam kërkon begatin, kërkon pikërisht këto komoditet që ti drejtohet dhe ti përkushtohet Allahu Xhelle Xhelaluhu gjatë këtyre dy muajve dhe ajo që është më rëndësishmja të trokasim mundësia për të trokitur në dyert e Ramazanit. Nga njëherë na duket sikur e kemi marrë me certifikat pronësie dhe e kemi përvetësuar dhe e kemi të sigurt se do të arrim këtë muaj të begat Ramazanit. Sa e sa prej nesh ishin vitin e kaluar në mesin ton të kësa përjetonim Ramazanin dhe sot nuk janë. Sa e sa prej nesh e patën risk që ta përjetonim Ramazanin e kaluar dhe këtë vit Zoti nuk ja bëri më risk. Prandaj të nderuar vëllezër, as kush nga ne nuk e ka të hipotekuar se do të arri Ramazanin e prandaj kjo dua është e përëndësishme. Ta kërkojmë të gjithë tek Allahu Xhelle Xhelaluhu, sepse nuk është se po kërkojmë diçka të thjeshtë, po kërkojmë një mirësi që është me vlerë sa 1000 muaj, sa një jetë jona. A nuk do të mjaftonte që të dinim këtë vlerësim dhe këtë rëndësi të këtij muaji për të gjetur mundësinë e përkushtimit të duat dhe lutjet tona. Allahu Xhelle Xhelaluhu në këtë muaj në zbret në kupën qellore me mëshirën dhe mirësitë e tij dhe na drejtohet neve. Sikur na thot, o rob timi, a nuk ka ndonjëri prej jush që të kërkojë mëshirën, mirësinë dhe unë t'ja jap atë? A nuk ka ndonjëri prej jush që të kërkojë ndihmë, të kërkojë zgjidhje për hallet, problemet, shqetësimet, qofshin ato shëndetësore, financiare, etj. Dhe unë t'ja jap? E pra ja, këto tre muaj janë një derë e madhe, një portë gjigande që Allahu Xhelle Xhelaluhu na hap për para nesh dhe mjafton që të dim të trokasim në të dhe Allahu i lartësuar është aty dhe gjindet në përgjigjen e thirrjeve tona. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, ashtu si që janë shpërmblimet ndryshe për punët e mira në këto tre muaj, pa dyshim se duhet patur kujdes edhe anasjellta e kësaj. Ashtu si që Allahu Xhelle Xhelaluhu shpërblen me shpërblime akoma më të mëdha për punët që veprojnë në këto tre muaj, ndryshe nga muajt e tjerë, edhe veprat e gabuara, veprat e papëlqyera tek Allahu Xhelle Xhelaluhu, janë akoma më tepër të urryera nga ai, ndërsa veprohen teksa veprohen brenda këtyre muajve. Pra edhe kjo na bën që të jemi të vëmendshëm dhe të vetëdijshëm se ajo çfarë pritet nga ne si besimtar është një reflektim i brendshëm, që jo vetëm që t'i përkushtohemi në maksimum veprave, punëve të hajrit që mund të bëjmë, por edhe ato të cilat do t'a dëmtojnë anën tonë shpirtërore dhe do t'na nxjerrin jo faqebardh ditën e gjykimit përpara Allahu Xhelle Xhelaluhu, që janë veprat e gabuara dhe jo të pëlqyera tek Allahu Xhelle Xhelaluhu, meritojnë një vëmendje për t'i urryer dhe për t'i larguar sa më shumë nga vetja dhe jeta jonë. Sepse ndryshe do të ishim besimtar, ndryshe do të ishim njerëz të cilët nuk do të kishin një vëmendje dhe një përqendrim dhe një përkushtim të caktuar për të jetuar ashtu siç duhet gjatë këtij muaji të begat dhe gjatë muajve në vazhdim. Të nderuar vëllezër, padyshim se dëgjojmë shumë. Kemi dëgjuar shumë rreth këtyre muajve, mirësive dhe begative që mbartin këta muaj. Por
ajo që është më rëndësishmja, është që zemra, shpirti dhe vullneti jon t'i dëgjoj këto këshilla. Pra nëse këto këshilla nuk do të reflektojnë dhe nuk do të ndikojnë në pjesën e veprimeve dhe mënyrës se të jetuarit ton gjatë këtyre tre muajve dhe ne do të vazhdojmë sigur të mos kishte ndodhur asgjë edhe në këto tre muaj, atëherë do të thotë se as një loj reflektimi dhe as një loj ndryshimi nuk ka patur një jetën ton. Mesajet, ato të cilët Allahu Gjelle Gjelalu unë a i tërgon me antë të Kur'anit famlartë, dhe ato të cilat profeti Alehi Seratu e Selam ja kshilonte dhe ja përcilte në mënyrë të drejt për drejt sahabët të ndëruar, ishin ato mesajet të cilat ndryshonin në moment, ishin ato mesajet të cilat ndryshonin në mënyrë te për emergjente jetën atyre të cilat e dëgjonin. Dhe këto janë shembuj të mirë për ne të cilat duhet të ndjekim. Ebu Bekri radiallahu anhu, teksa do të dëgjonte ajetin kuranor që Allahu Gjelle Gjelalu u fliste rreth atyre të cilët kishin bërë gabime dhe ditën e gjykimit do të dilin për para Allahu Gjelle Gjelalu, nuk gjenin asnjë shok dhe asnjë ndërmjetës në mënyrë që të mos ndëshkoheshin për ato punë dhe vepra të gabuara që kishin bërë, i ikën qerja, zbehet, zymtohet. Dhe profeti Alehi Salatu e Selam nuk e kishte parë asë njëherë këtë gjendje të Ebu Bekrit radiallahu anhu, thotë, qëfar ndodhi, qëfar kjo Ebu Bekr? O i dërguar e Allahu, thotë, e dëgjova jetin kuranor që Allahu Gjelle Gjelalu na drejtoj dhe na thoshte se ne do të ndëshkohemi, do të marim ndëshkimin e merituar për të gjithë punët, veprat e gabuara që kemi bërë me dashje apo pa dashje ditën e gjykimit, dhe nuk do të kemi atje asë një shok dhe asë një ndërmjetës që të nëndimoj për këtë gjëra. E si ka mundësi, ndjeva si kur po më thyej beli nga kjo pesh ka që rënd. E ku ka o i dërguar i Zotit njërës të cilët nuk kam bërë gjunahe? O i dërguar i Zotit, si mund të pretendoj unë që jam jo, që nuk kam bërë asë njëherë gabim? E si mund të pretendoj këtë gjë? Edhe unë jam prej atyre që Allahu Gjelle Gjelalu do t'i ndëshkoj ditën e gjykimit. Profeti Alehi Salatu e Selam, shikojni se si drejtohet. Pra shikoni nga një anë sjelljen e Ebu Bekrit radiallahu anhu, karshi të gjitha mesazheve që merrte, dhe shikoni profetin Alehi Salatu e Selam si ai mësuesi i mëshirshëm, edukuesi që i jepte moralin dhe edukatën atyre që kishte rreth rrotull, jo vetëm atyre. Ne jemi tepër të vetëdijshëm se ne jemi të vlerësuar që kemi si profet profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I drejtohet Ebu Bekrit radiallahu anhu dhe thot: "O Ebu Bekër, pa dyshim, ditën e gjykimit njerëzit do të dalin për para gjykatës supreme, ku si e drejta absolute do të ndëshkohet gjynahu dhe do të vlerësohet, do shpërblehet puna e mirë, por aja jetë për të cilën ti thua është për ata të cilët jo vetëm që bën vepra të gabuara, jo vetëm që u zhytë në zulum dhe në padrejtësi deri në fyt, por kur asnjëherë nuk ditën të trokasin në derën e pendimit dhe të faljes. Kur asnjëherë nuk ditën adresën e saktë ku duhet të drejtohen me adhurim, me lutje, dua dhe istighfar, tëbe, karshi Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe ata mbetën në enig, mbetën në zymtësi dhe në zulum, gjatë gjithë jetës e tyre, kështu dolin për para Allahu Gjelle Gjelaluhu ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, kjo pra, tashmë janë këto tre muaj të cilët dalin nga dalin po trokasin e derën tonë, të cilët meritojnë një reflektim të thellë në jetën tonë të përditshme, duke lënë me një anë të gjitha ato çfarë ne i kemi bërë, ndoshta me dashje apo pa dashje, dhe një reflektim i brendshëm i joni, të bëjmë që planifikimi i këtyre dy muajve dhe më pas arritja në muajin e Ramazanit të jenë në formë më të mirë. Por çfarë mund të bëj? Cilat janë ato punë dhe cilat janë ato piketimet, programimet e këtyre muajve, pa dyshim se ashtu si që është edhe shtylla kryesore e islamit, namazi kërkon një vëmendje të madhe, duaja, lutja, pendimi, solidariteti me ata të cilët janë në nevojë, janë prej punve më të rëndësishme për gjithë se cilin nga ne. Ajo çfarë profeti Alehi Salatu e Selam i jepte, një rëndësi akoma më të madhe nga të tjera të ishte agjërimi. Kur flasim për shfrytëzimin e këtyre muajve nga profeti Alehi Salatu e Selam në pah del pa dyshim del përkushtimi që a kishte karshi agjërimit në këto muaj.
Jo vetëm muaj Recep, jo vetëm muaj Shaban, por muaj Ramazanit është në vetvete muaj e gjerimit. Kur do të pyete Aisha radiallahu anha se si ishte gjendja profetit alayhi salatu wasalam në këta muaj, ajo do të shprehe për gjendjen e profetit alayhi salatu wasalam në muajin Shaban duke thënë: "Wa lam arahu sa'iman min shahri qattun akthara min siyamihi min Shaban." Dhe nuk e kam parë thot profetin alayhi salatu wasalam që ta agjëroi dhe të përkushtohet agjërimit më shumë veç muajit Ramazanit më shumë se në muajin Shaban. Sepse thot kur vinte muaji Recep dhe Shaban, profeti alayhi salatu wasalam transformoi totalisht në një njeri tjetër. Solidariteti, humanizmi i tij, ndjeshmëria ka shi njerëzve rrethërotull, atyre të vovëkët, të nevojshme. Dhe përkushtimi në adhurime ishte ndryshe nga të gjithë kohrat e tjera. E pra, të nderuar vëllezër, nëse dëshironi që të shohim veten tonë në pasqyrë se me të vërtetë a kemi ndryshuar apo jo, shikoni se sa kemi reflektuar. Kemi ndryshuar apo jo në kohrat nga kohrat e tjera dhe kemi ndryshuar, jemi bërë dikush tjetër në këtë muaj apo jo. Vetëm kjo do të ishte forma e merituar e vlerësimit ton të përditshmërisë dhe të angazhimit ton. E lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu që të mbëj për besimtarve të cilët i përkushtohen këtyre dy muajve, muajt pra fillimi i të cilve është ditën e hënë, pra dita e hënë është dita e parë e muajt Recep, më pas muaj Shaban dhe më pas vjen edhe muaj i Ramazanit. E lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu që të mbëj për atyre të cilët i përkushtohen dhe angazhohen në maksimum me punë dhe vepra të mira gjatë këtyre muajve, dhe elus Allahun Gjelle Gjelalu të na begatoj me mirësit materiale e shpirtrore në këta dy muaj dhe të na bëjt të mundur që të arrim muajn e Ramazanit.